Universiteti Marin Barleti në vitin e tij të 16 vjen me një kampus të ri universitar me infrastrukturë dhe teknologji moderne që frymëzojnë për të guxuar dhe për të qenë ndryshe. Ceremonia e inaugurimit u përshëndet nga personalitete si ish-presidentët Bamir Topi dhe Alfred Mojsiu, kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj, ministri i Financave Anila Denaj dhe AI sipërmarrës Eduard Shalsi. Në epokën përpara nesh, teknologjia është ajo që do të përcaktojë të ardhmen e njerëzimit. Dhe Universiteti Barleti është siguruar që me këto ambiente të reja ta ketë filozofi kryesore për studentët e tij. Teknologjia ka bërë që pedagogu tashmë është postuar vëmendja nga ai dhe ka kaluar te teknologjia. Çdo student mund të ketë në kohë reale çdo informacion që ai do. Atëherë çka i mbetet universitetit, çka i mbetet pedagogut, çka i mbetet stafit akademik është pikërisht të nxisni të rinj ta duan këtë gjë. Institutet pranë departamentit Barleti Group ju ofron studentëve mundësinë e punësimit më njëherë mbas përfundimit të studimeve dhe kryerjen e praktikës mësimore gjatë ciklit të tyre të studimeve, gjë që e bën të sigurt të ardhmen e tyre në treg. Ne jemi të bindur një herë të gjithë që Universiteti i Shekullit 21 nuk mund të jetë Universiteti i Shekullit 20. Aq më tepër i mesjetës, me ato klasat e mbyllura ku pedagogu flet dhe studenti duhet të mësoj përmendësh ato që thot pedagogu, kështu që kemi një filozofi të re, filozofin e sipërmarrjes. Gjithë infrastruktura jon dhe mënyra e arredimit brëndshëm është pikërisht kjo, socializimi, bërja e një jete të përbashkët, shkëmbimi i ideve, i debateve, me qendra ku i riu të ndjet i lirë, me qëllim që të nxisim sa më shumë krijimtarinë e tij, fantazinë e tij, është një mjedis që të krijon atë së brëndshmi nevojën për të bërë diçka ndryshe. Dhe unë gjykoj që gjërat ndryshe janë ato që i duhet Shqipërisë. Universiteti Barleti përveç kampusit ka shtuar edhe degë të reja mësimore në nivelet bachelor dhe master, duke u kthyer në një nga universitetet me paketën më të madhe arsimore dhe unike në vendin tonë.